Zoti Loha, në fakt, kemi pasur shumë raste, besoj si të gjithë ne, fakti që shkojmë në një market dhe marim një produkt rastësor, ose që na duaj. Dhe shikojmë që data e skadencës ka kaluar, ose është shumë afër me momentin kur ne do ta blejmë këtë produkt. Çfarë duhet bëjë konsumatori? Dhe nga ana tjetër, a është një lloj përgjegjësie e vet AKU-s për të monitoruar këtë lloj tregu? Konsumatori në radhë parë e ka për detyrim edhe detyrim për veten e vet në radhë parë të lexojë etiketën dhe të shoh minimalisht datën e skadencës. Normalisht në ligjin për ushqimin dhe në dispozitat në anekset e tij përcaktohen dhe përkufizohen të gjitha mënyrat e tregtimit të produkteve, duke nisur që nga prodhimi deri në momentin e tregtimit, pra vendosen në përafte. Dhe normalisht produktet me datë skadence të afërt ose vendosen në një raft më një anë ose largohen nga marketi. Mi po ka disa raste, për shembull, siç mund të kemi kosin apo siç mund të kemi produkte mërgjish tazore që afatin e skadencës e kanë më të afërt, atëherë konsumatori duhet të bëj kujdes, sepse duke qenë se koha që kalon nga prodhimi deri në konsum është e shkurtër, ato produkte duhet të qëndrojnë në treg sigurisht, sepse e kanë datën e skadencës të afërt. Ama prodhuesi dhe tregtuesi duhet, është detyruar me ligj që në momentin që produkti e kalon datën e skadencës të mos e mbaj më në raft. Pra edhe këtu është një autokontroll. Sigurisht AKU-ja nuk shkon në çdo dyqan apo në çdo supermarket të shohë çdo produkt a ka dal, a ka skadencë, a është ka skaduar, a është afër skadencës. Edhe këtu është vetë subjekti që e bën të kontroll. Dhe në momentin e parë që një konsumator merr një produkt të skaduar, e denoncon dhe subjekti mban pastaj përgjegjësinë, po pa dalë në televizor thotë ke Konadi mos shko më se ka skaduar apo ke Big Market mos shko më. Shkon aty dhe thotë ai ke produkt. Po artikuloni. Po përdora 12 më të mëdhenjë. Okej. Okej. Pra, kjo është, po më fal, se mbetëm te kjo pjesa e mikroorganizmave. Problemet me sigurinë ushqimore nuk janë këto. Ky është problemi më i lehtë me sigurinë ushqimore, sepse mikroorganizmat që në përgjithësi qarkullojnë në përushime, në radhë të parë janë lehtësisht të evitushëm. Në radhë të dytë janë rallë herë japin probleme të rënda. Problemet me sigurinë ushqimore janë kontaminimet e tjera, për janë produkte që nuk duhet t'jen fare aty që janë dhe që japin probleme afat gjatë të cilat i vre më vonë. Për të shkuar edhe një herë te zoti Kadriu, sa e vështirë është menaxhimi i situatës për sigurinë ushqimore në Kosovë, duke pasur parasysh që mungon edhe gjurmueshmëria lidhur me Bashkimin Evropian, e cila mund t'ju ndihmonte sadopak? E vërtetë që puna e sigurisë ushqimore gjithmonë është punë e vështirë dhe duhet të kemi parasysh të kemi mjaftueshëm resurset humane, të kemi njerëz mjaftueshëm, inspektor që të arrin në gjitha pikat e tregut, mirëpo vetë vetësimi edhe i kompanive, i bizneseve është përgjësia që duhet të shikohet të jarëzakonisht mirë. Në këtë rastin tash që kemi në fjallë, e gjunë shmëria është jarëzakonisht e mirë nga produsi, mirëpo edhe nga distributorët të cilët e tregtojnë këtë produkt. Tash nuk janë vetëm ato parimet e sigurisë ushqimore, dhe më thonë kërkesat që kërkohen edhe nga ligjet sa i përket sigurisë ushqimore, një për janë edhe ligjet tjera që kërkohet të dijet se ku plasohet tregut, tjenë fakturat, të dijet distributori se ku ka vendosur produktet në treg, të që edhe për bizneset është me letë të dinë se ku e kam vendosur produktin që të tërhekin sa ma shpejt që është mund. Më thonë, i kanë edhe ata sistemet e veta rjetët të cilat i din si ku është vendosur produkti. Do më thonë, digitalizimi edhe mundësit teknologjike tash janë më të mëdha se ishën dikur dhe tash përmes këtyre sistemeve mund të gjurmohet shumë letë se si ku është vendosur produkti ose si t'ja bëjmë atë produkti. Pikërisht për këtë edhe këtë sistemi rasë, se të lajmërohet sa më shpejt që është të mundun, edhe pse ta kuptojmë edhe ka njëherë kemi nga ta notifikimet të cilat
janë të vonuara dhe ne kur dalim në treg vetëm produkti është harxuar, është konsumuar. Kemi edhe kësi raste, asnjëherë nuk mund ta kemi notifikimin në kohë reale, kështu që ta parandalojmë rrezikun, mirë po gjithmonë veprojmë sa më shpejt që është të mundur që sa më pak të jenë ekspozuar konsumatorët. E qartë, faleminderit shumë zoti Kadriu, duket se kjo temë nuk ka të mbaruar. Faleminderit zoti Eloha, faleminderit zoti Ajdini që ishit pjesë e programit Breaking, përsa i përket të gjithë situatës dhe një rezumeja e cila do t'i vlej konsumatorve shqiptarë sigurisht, por edhe përsa i përket asaj që quhet sensibilizimi i vetë qytetarëve për të shkuar në një subjekt dhe për të kontrolluar pikërisht datën e skadencës dhe pse jo, edhe elementet që mund të ketë një produkt kur bëhet fjalë pikërisht për konsumimin e tyre nga fëmijët.